duhet përzgjedhur, të cilat janë vlerë për të lexuar. Në ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, Qendra Kulturore Fato Berberi në qytetin e Gjirokastrës organizoi aktivitetin letrar Bashkëbisedojnë për librin dhe leximin. Fëmijë dashamirës të lehtësisë dhe librit bashkëbiseduan me shkrimtarin Çano Nora për krijimtarinë e tij për fëmijë, si dhe dobishmërinë e librit dhe leximit. Pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe çelja e një ekspozite me libra dhe botime për fëmijët. Në këtë bashkëbisedim me fëmijët e Qendrës Kulturore të Gjirokastrës, unë u ndjeva komod si autor i librave për fëmijë, kryesisht në fabula që fëmijët i pëlqejnë shumë. Këtu nuk doli vetëm arritjet e krijuesve gjirokastrit për librat në gjinitë e ndryshme të letërsisë, si romane, tregime, poezi, fabula e tjera, por më shumë u përqendruam tek librat që i tërheqin më shumë fëmijët dhe i kapin më shpejt tek gjinia e fabulës. Fëmijët qenë të interesuar për këtë, fëmijët u bën kurioz edhe kanë edhe njohje për gjininë e fabulës. Unë kam këtë këshill që takimet të tilla me ne krijuesit duhen bërë në vazhdimsi. Prej vitit 1967, 2 prill kremtohet si dita ndërkombëtare e librit për fëmijë, duke frymëzuar dashurinë për leximin dhe për të tërhequr vëmendjen te libri. Kjo datë është zgjedhur në nder të shkrimtarit të minjohur danez Hans Christian Andersen, për radhat e të cilit kanë edukuar e argëtuar breza të tërë fëmijësh.